Mënyra e vetme e fitimit të të ardhurave për banorët e njësisë administrative Shez është kultivimi ullirit, por si të duket në këtë sezon, prodhimi këtij të fundit është tetë i pakët. Sipas fermerëve, ky prodhim nuk arrin të nxjerrë shpenzimet e kujdesit gjatë vitit të pemës së ullirit. Mungesa e tregut është një tjetër shqetësim për ta. Po, te vit nuk ka fort. Janë shumë dobët. Frontoj nuk ka fare. Frontoj. Kurse koroneku, pjesë ka. Chimimi nuk e din chimimi. Si të vej tregu, të shethin. Po, pa tjetër, kështu thonë, pa tjetër. Se është i pakët si vjetë. 6.000 lek arrit. Prodhimi si vjetër është shumë dobët, të lini. Ja, shumë lushë, folë. Pa të flasim, qështë me flasim? Prodhimi s'ka, dhe sa neve kemi qinë komë lini, kemi barë dy kujtalë lini, të më nuk ka. Po, s'pa se qike dëmtoj koha, breshtin, qike lini në fazën e lulës spatëshi, kjo që dikoj gjitha. Nga në tjetër një problem për ta, është mungesa e tregut bujësor në këtë zonë. Ja, unë që kam 350 komulli, që e medi ku t'i boja e 4 kujtalë. E në me shërbi me gjitha që e kam boja, i kam qëndru në kokët, nuk prashikoha që t'kenë si mjetë. Gjithë në sime keqë. Po, unë që qështë nuk është për neve, neve me bujësine, me të ushjeme, me që të ushjeme. Ka mungese, po mos, po t'ishe në tregu, ose të t'kishe i grumëllimit, t'kishe i sëndë, ishe për bukuri dhe për fshatin. Se të në dimodi jasë mase. Ndërkaq, për këtë vit, çmimi i vajit të ullirit mendohet se do të rritet deri në 600 lekë të reja si pasoj e mungesës të tregut.